Don me dëgju dhe mundohesh prap me lujt kartën e viktimizimit. Sa po viktimizon shumë. Bati. Shka me ka përshin këto mua abete, ti mu. Vazhdo më rëha tje bu. Shka tje. Këtu më dëha. Duat habuk, mos me fol. E pa ora, mënyra se si e kërkon ti. Mos më fol. Nuk është e duhura. Mos më fol. Klute meriton. Duat habuk, klute është ndryshe. Mos më fol. Pa habuk, ja ku e ki hapsiren tënde, është gjën e gatshmja. Mos më fol. Po, del prej rolit gjokerit, o, babi. O, mami. Del prej rolit gjokerit. Del, del, del. Del prej rolit gjokerit, o, mami. Oh, my God. O, top shëqeria e shpis. Oh, my God. O, më tek sa unë për ju. O, shpis, o, egla. Ma, bre, se s'ka lidhje, bre, nështë ta e merë. O, egla. O, zemra ime, ta urojnë, edhe kur e merë. Nuk jena na i na gji. S'kena na i nati. Se kena na smiren. Unë s'po them gjë fare. Se kena nuk. Unë as e mora. E ju mrit me dashni, ju mrit me. Nuk po them me çep, ju mrit. As nuk e mora. Ju mrit në gar, ju mrit me boksin, ju mrit me rrugën. Ju mrit me djeg, ju mrit me motorra. Ju mrit me pëjbulla, ju mrit me njerëz, ju mrit me. Nuk po them unë që do të marr. Kom dashuri, kom krejt jetën. Qetso, se nuk po them. Po e ki atë natën. Ku e ka? Çush je rrita, po më tregon se pse ki kët mllet. Pyetin nisën kur dal. Ju mrit me gjysh, ju mrit me njerëz. Tarsimuar, shkolluar, intelektual, fshatar, gjitha i këmë përjetu. Krejt i këmë përjetu, me dashnijëm, nuk e kom, e këmë kuptu jetën që edhe humbë, edhe fitan, është shumë normale, o egra, është... O meriton. Është normale, me humbë. Nuk po të do të apitohet. E ki be tensionin, e ki tensionin, e ki shpreju. E kam. Dhe e gjitha rastin, lefin tënë me shprejt të ori. Dhe kjo më pengoj mu matë shumë ti. Ori, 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 nuk jam lektare, po qa ke bërë, tha ori? Ske lujti? Po ki hapsiren. Po hapsire jam. Ti më përfshive mu. Unë e të mbrojt aty. Të lutem. Pa shajdi jam morëm ju një patatet dhe ti u talë me mu. Si që talë atje për gjigolo. Po dhëmë po ta. Të lutem. Po lejmore këtë kartën. O, igra, lejmore këtë kartën e sinqerishtit. Lejmore zemra ime. Në pashë. Lejmore këtë viktimizim. Të lutem, më respekto bukë. Mamëre më se luj këtë loj, më se luj peshkun. Të lutem, më meriton, më respekto. Mamore... O meriton të lutë, ma respekto bukën. Peshko? No, mu zilë në mu peshko. No, papa Nikos. O meriton të lutë. Kola në kola. Ma respekto bukën. O e grale, mëre këto loja të lutën tash, pas asoj që the, njerë the, hajde ikë, se po ha bukë tash të lutëm, le mëre këtë peshkë. Mamëre më smaru të la peshkot. O meriton, të lutem. O egla. Më respekto bukën. Lemëre këtë lojt peshkot. O egla, se publiku në ashe. O egla. O egla, e këtheve shpinën. Të lutem, më respekto bukën. Mamëre këtë lojt peshkot. O, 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 O meriton, të lutem, më respekto bukën, o meriton. Ik, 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 më se luj peshkun me mu, ik, se po ik, ik. Të luhinën rogë, babi. Amin o zot. Amin o zot, mamëre, mamëre. Amin o zot, mamëre me mu këto loja. Ik, më respekto bukën. Se kështu e ke bëjë gjithmonë. Ik, më lërë të bjerë buka në barë. Jam duke hangër bukë. O burë, unë jam më burë se ty më, le në gruan. Babi, e është ka luhin peshkun. Të më bjerë buka në barë, më respekto bukën. Nuk më bënë mu mundikesh. Më respekto bukën, të lutem. Më respekto më bukën, të lutem. Hajde kur të mbaroj, hajde kur të mbaroj. Hajde kur të mbaroj. Po më spërdoj më redhe bukën ti. Hajde kur të mbaroj. Më lërë të më bjerë buka në barë. Nuk po përdoj gjohë.